Mirdita, ju bëjmë dije të dhënat e 24 orëve të fundit të situatës COVID në vendin tonë. Në 24 orët e fundit, vazhdon të jetë i lartë numri i rasteve të prekur me SARS-CoV-2 në Tiranë, ndërsa në zonat e tjera nuk ka raste të reja. Janë testuar 262 qytetarë si të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe janë konfirmuar pozitiv 21 prej tyre. Nga një hetim i thellë epidemiologjik, rezulton se ndër rastet e reja, 13 janë të prekur në QSUT, Spitalin Universitar Nën Tereza, personel shëndetësor dhe pacient, kontakte të një infermiereje, rezultuar pozitiv 2 ditë më parë, e infektuar jashtë spitalit. Prej tyre, 9 janë pa simptoma dhe të vetë izoluar, ndërsa 4 janë pacientët e transferuar në spitalin infektiv. Ndërko, vijon hetimi epidemiologjik dhe për rastet të reja në Tiranë, e cila mbetet vatra kryesore në vënd. Vijon të ketë shtrimet të reja pra në spitalin infektiv, 25 janë rastet e shtruara dhe 3 prej tyre në terapi intensive. Në 24 orët e fundit, janë të shëruar 9 qytetarë, duke quar mbi 800 numrin e të shëruarve që nga fillimi i epidemisë. Deri më tani, janë kryer 15.000 testime serologjike dhe molekulare, ndërsa numri rasteve të konfirmuara pozitiv janë 1.050. Prej tyre, aktualisht, 205 janë persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Durrës, Kruaj. Ministria Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale bën thirrje dhe njëherë qytetarve të jenë të kujdesshëm, të ruajnë distancimin fizik dhe higjienën personale. Për çdo shenjë klinike, lutemi kontaktoni në numrin unik të urgjencës kombëtare 127, ndërsa për informacione të tjera rreth COVID-19, ju kontaktoni linjën e gjelbër 0800 20 20. Faleminderit.